Kushtetuta e Republikës Kosovës dhe aktgjykimet e gjykatës kushtetuese, veçarisht ai i vitit 2015, kanë sqaruar procedurën dhe prandaj duhet të ketë një akt të qeverisë që ta miratojë dokumentin e formimit të Unionit Komunave me shumicë serbe dhe pastaj mund ta dërgojë në gjykatën kushtetuese. Kështu ka deklaruar presidenti e Kosovës Vjosa Osmani, e pyetur se në çfarë e thanash Kosova do nis procesin e themelimit të asociacionit. Për bashkëbiseduesit e medias serbe danas, kjo deklarat e vën në plan të parë çështjen e integrimit territorial. Osmani ka thënë se njoja de facto e Kosovës është kusht për formimin e bashkësisë komunave me shumicë serbe dhe shtoi se qëndrimi i saj është se formimi i asociacionit nuk garanton më shumë të drejta për qytetarët e Komunisë Serbe dhe se është krejtësisht në kundërshtim me parimet themelore të Këshillit të Evropës, sipas të cilave komunitetet pakic fuqizohen. Asociacioni nuk u jep të drejta më të mëdha qytetarëve serb, por me më shumë të drejta nga poshtë dhe i dërgon lart, gjë që është në kundërshtim me parimet themelore të Këshillit të Evropës, sipas të cilave komunitetet pakic fuqizohen, pohoi Osmani. Dokumenti bazë që përmend Vjosa Osmani në deklaratën e saj është se ajo që në diskursin vendas njihet si marrëveshja franko-gjermane, pra aneksi marrëveshjes së Ohrit, e cila është një temë shumë e diskutueshme në opinionin serb, sepse shumë e interpretojnë atë si njohje de facto të Kosovës, pasi disa nga pikat e kësaj marrëveshje përfshin njohjen e targave të Kosovës, si dhe konfirmimin se Serbia nuk do të kundërshtojë hyrjen e Kosovës në institucionet ndërkombëtare. Kujtojmë se Serbia nuk e nënshkroi këtë marrëveshje, e cila kishte për qëllim normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës, por e pranoi vetëm verbalisht, për të cilën insistojnë zyrtar nga Beogradi dhe vet presidenti Vučić. Kryetaria e Lëvizjes Europiane të serbëve nga Kosova, Rada Trajković, tha për danas se rreziku i më i madh për stabilitetin e situatës në Kosovë është gjendja e jashtëzakonshme në veri të vendit, dhe kujtoi se kjo nuk është hera e parë që shtohet prania ushtarake dhe policore në Kosovë. Kosova shpesh kalon momente ushtarake policore, gjatë Jugosllavisë në dy raste, pastaj gjatë Miloševićit dhe tani kemi të njëjtën situatë, ku KFOR-i dhe njësitë speciale të policisë së Kosovës praktikisht kontrollojnë veriun, ku dhe kemi kryetar komunash që kanë ligjshmëri, po jo legitimitet, prandaj nuk mund ta trajtojmë si vetë qeverisje lokale, sepse nuk i përgjigjet gjendjes demografike në atë zonë, deklaroi Trajković, duke shtuar se stabiliteti veriut varet nga formimi i asociacionit, që në fakt paraqet një mënyrë integrimi që do të jepte fund gjendjes së jashtëzakonshme. Në mënyrë që veriu të jetë stabil, është e nevojshme të krijohet asociacioni, që do t'i mundësonte veriu të marrë mbështetje reale ose mundësi reale për stabilizim përmes integrimit të serbëve, që do të ndalonte këtë gjendje të jashtëzakonshme në të cilin jemi aktualisht, sepse nuk kemi një qeveri civile, dhe kjo do të ishte mirë për të gjithë ne, si në Kosovë, ashtu dhe në rajon, shpjegoi Trajković. Ajo gjithashtu kujtoi fjalët e ishte dërguarit amerikan për Ballkanin Perëndimor, Gabriel Escobar, i cili kërkoi që formimi i asociacionit të jetë prioritet, dhe se është një rëndësie vendimtare si garanci se do të ketë serb në pushtet brenda institucionit. Me asociacionin dhe Kosova do ruaj një minimum multietniciteti, sepse tashmë gjithçka është në kufirin e multietnicitetit dhe kjo krijon shqetësim për të gjithë banorët atje. Theksoi Trajković dhe shtoi se do të ishte e dobishme për rajonin, por edhe për serbët në Kosovë dhe Serbi të kuptojnë dhe pranojnë se zgjidhja për Kosovën nuk është krijimi i një mjedisi monoetnik. Trajković gjithashtu shpreh se Kosova tashmë de facto ishte e njohur me marrëveshjen e Ohrit, por se problemi njohjes de jure të Kosovës qëndron në mosnjohjen e identitetit kulturor të Kosovës nga autoritetet kosovare. Ka një problem më të madh dhe ai është integriteti territorial. Është një territor i dominuar nga populli shqiptar, por identiteti i saj kulturor si Kosovë ortodokse është ajo që i pengon autoritetet në Serbi të njohin de jure Kosovën, potencoi Rada Trajković. Megjithëse Ballkani Perëndimor nuk do të jetë në listën prioritare të një presidente të mundshme të Donald Trump, politika e tij izoluese dhe transaksionale mund të rrezikojnë paqen e brisht të rajonit, ndërsa presidenti Biden i ka dhënë shumë terren Beogradit dhe e ka lejuar atë të shqetësojë fqinjtë e tij. Trump ka dhe më shumë gjasa të pranojë rolin dominues të Serbisë dhe të zvoglojë mbështetjen për sovranitetin e Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës dhe Malit të Zi. Kështu ka deklaruar analisti
kryesi dhe njohësi i zhvillimeve në rajon Janus Bugajski. Siç u shpreh ai gjatë mandatit të parë, shtëpia e bardhë mbroi diplomat në lidhje me Serbinë. Veçanërisht Richard Grenell, i dërguar i special për negociatat për paqe në Serbi dhe Kosovë. Marrëdhëniet e Trump me Beogradin që nga ajo kohë janë forcuar, pasi dhëndri i tij, Jared Kushner, po ndërton një kompleks hotelesh në qendër të Beogradit dhe do të mbështetet në një administratë miqësore të Vučićit për të garantuar investimet e tij. Nacionalistët serb në mënyrë të qartë favorizojnë një fitore të Trump dhe Grenell i janë dhuruar çmime nga qeveria serbe, e cila llogaritet se ai do të ndihmojë në hartimin e politikës ballkanike për Trump. Donald Trump ka të ngjarë të favorizojë një marrëveshje me Beogradin, duke u mundësuar komunave veriore të Kosovës të bashkohen Serbisë, ndërsa pretendon se ai e ka zgjidhur përfundimisht konfliktin. Gjithashtu, tërheqja e forcave amerikane nga Kosova nga ana e Trump mund të nxisë ndërhyrje ushtarake serbe për të pushtuar territorin. Kujtojmë se një plan për ndarjen e Kosovës u propozua nga të dërguarit e Trump gjatë mandatit të tij të parë, dhe kjo mund të bëhet një plan i madh për politikën e ardhshme ballkanike. Ndërsa zyrtarët e Trump duken të gatshëm t'i dorëzojnë Rusisë disa rajone të Ukrainës në këmbim të një armë pushimi, ata mund ta përdorin këtë si simbol për Kosovën dhe Bosnjë-Hercegovinë. Nuk duhet nënvlerësuar gjithashtu naiviteti dhe mos besimi i tyre në mos përfillje në mënyrës se si ndarje e Kosovës mund provokoj konflikte ndëretnike, dëbime, ndryshime të detyruarat kufive dhe luftra të mëtejshme rajonale. Në një skenar të tillë, hezitimi Trump për të përdorur trupat amerikane do ta bënte situatën edhe më të paqëndrueshme dhe shkatërruese, theksoi Bugajski. Ai u shpreh gjithashtu se edhe pse Washingtoni ka shumë të ngjarë të mbajë ombrellën e tij bërthamore mbi Europë, së bashku me bazat ajrore dhe flotën detare, forcat toksore të mbetura do të evakuohen. Në fakt Amerika nuk do të furnizojë më pjesën më të madhe të fuqisë ushtarake në kontinent. Kjo do të ketë implikime të mëdha për Ballkanin Perëndimor, ku anëtarët apo aspirantët e NATO-s mund të mos mbështeten më tek Washingtoni, një kohë krize të mundshme si kjo tani. Kjo është veçanërisht e ashpër, pasi të gjitha shtetet e NATO-s në rajon shpenzojnë më pak se 2% për mbrojtjen. Dhe në këtë mënyrë do të përjashtoheshin nga kriteret e Trump për ofrimin e ndihmës ushtarak. Trump ka shumë të ngjarë të ndalojë çdo zgjerim të mëtejshëm të NATO-s, qoftë në rastin e Ukrainës, Gjeorgjisë, Bosnjë-Hercegovinës apo Kosovës. Për më tepër, marrëdhëniet e tij me Brukselin do të gjenerojnë ndarje midis SBA-s dhe BE-s për politikën ballkanike, që mund të shfrytëzohet nga Moska dhe Beogradi. Vet BE-ja ka dhe më pak gjasa të pranoj antar të rinj nga rajoni, nëse ata janë të përfshirë në rritje të konflikteve të brendshme dhe të jashme. Për shkak të zbejes e interesit dhe përfshirjes amerikane, potencoj analisti njohur. Ditë më parë, përfaqësuesi kristian demokratëve dhe ishë raportuesi për Ballkanin Perëndimor i grupit parlamentar të demokristianëve në Bundestag, Peter Bauer, shprehu frikën se nëse Trump vjen sërish në pushtet, çështja e shkëmbimit të territoreve mes Kosovës dhe Serbisë, të cilën BE-ja dhe Gjermania e refuzojnë si një opsion jashtëzakonisht i rrezikshëm, mund të shtrohet sërish për diskutim. E në lidhje me rikthimin e mundshëm të Trump në pushtet dhe ndikimin e tij në Kosovë, më saktësisht në Ballkan, foli dhe eksperti austriak Gunther Fellinger. Si fillim ai u shpreh se Biden është një president shumë më i mirë se Trump dhe një rikthim i këtij fundit në pushtet nuk do të sillte asgjë të mirë për Kosovën. Pas performancës së dobët të presidentit Biden kundër luftëtarit në Kafaz Donald Trump në debatin televiziv, ky i fundit duket përsëri në epërsi dhe ne duhet të diskutojmë pasojat e një fitore të tij në vitin 2024. Ndërsa edhe gjysmë i fjetur, Biden është një president shumë më i mirë se Trump dhe duke patur parasysh 7 milion votat më shumë nga viti 2020, gjasat për një fitore të Biden janë më të larta. Por ai ka më shumë probleme me moshën sesa Trump, i cili është 4 vjet më i ri. Kështu që çfarë do të thotë rikthimi i Trumpit për Kosovën dhe shqiptarët? Jugonostalgjia e përzier me efektet e ndryrjes së vitit 1999 dhe një doktrinë e re e menaxhimit të përshkallëzimit nga Borrell dhe Sullivan
Sullivan kanë quar në këtë luftë të gjatë në Ukrainë dhe në Qorsokakun e të ashtuquajturit dialog mes Beogradit dhe Prishtinës dhe që është bërë një instrument shantazhi ndaj Kosovës. Shpjegoi eksperti austriak duke parashikuar se në rast se nuk e fiton Ukraina luftën, atëherë Biden nuk do e marrë mandatin e dytë dhe kësisoj do rikthehet Trump në pushtet. Tani kampi Biden duhet të ketë një interes për të përshkallëzuar luftën. Në mënyrë që të zvogloj problemet me çështjet e moshës dhe tregoj se Biden është një hero lufte dhe një fitues i denjë për mandatin e dytë. Ne kemi nevojë për një qasje të re, pavarësisht se kush do të jetë presidenti SBA-s në vitin 2025. Ne duhet të përballim me Serbinë dhe nacionalizmin agresiv rus dhe të mposhtim ideologji të tilla të rrezikshme në fushën e betejës. Në Bashkimin Evropian, një linjë shumë më e ashpër ka fituar kundër miqve të butë të Jugosllavisë, që drejtojnë politikën në 5 vitet e fundit. Ne kemi nevojë për ndryshime emrash si Borrell me Kallas, edhe në Shtetet e Bashkuara gjithashtu. Ne kemi nevojë për Bidenin e viteve 1990. Shpresojmë që tronditja e katastrofës televizive do të rezultojë në një ndryshim të madh politikash të kampit të Biden, i cili tani më shumë se kur ka nevojë për një fitore në fushën e betejës në Ukrainë, nëse duan që të fitojnë në nëntor, potencoi eksperti austriak. Studiuesi i studimeve të sigurisë Nikola Vujinovic tha pas samitit të NATO-s në Washington se Kosova mbetet një zjarr përvolues dhe se problemi i sigurisë nuk është i madh vetëm për shkak të sjelljes së Serbisë. Nëse Serbia do të sillej ashtu siç po sillet qeveria e Kosovës, do kishte vërtet probleme të mëdha. Pra siguria mbetet problem, por përshkallëzimi i saj varet nga çështjet gjeostrategjike. Konsideroi Vujinovic dhe shtoi se forcimi i NATO-s edhe në Ballkan ka synim të dekurajoj një zhvillim të tillë të situatës. Sipas tij, NATO e sheh Ballkanin si bastionin e saj. Rajoni është ende i rëndësishme strategjike, e cila do të rritet vetëm kur Rusia t'i afrohet këtij rajoni. Sipas Vujinovic, duke se përkraja për forcat që kanë qëndrim anti-serb, po bëhet gjithnjë dhe më i fort. Ata inkurajojnë nëse me asgjë tjetër dhe me heshtje. Kosova po forcon ushtrin falë SBA-s, Turqia po forcon ushtrin boshnjake. Ka hapa që tregojnë se NATO e konsideron këtë si bastionin e saj. Pra krau i djathtë në një konflikt të mundshëm me Rusin po forcohet, dhe jo vetëm me Rusin, por dhe me lindjen e mesme, me Iranin dhe të tjerë, theksoj Vujinovic, duke shtuar se kjo është një përpjekje për të rigjalluruar Joe Bidenin e dështuar. Mesazhi për antarësimin e Ukrainës në NATO është një gjethe e fiku për Ukrainën, në mënyrë që kjo e fundit të mos heqë dorë nga lufta me Rusin, potencoi Vujinovic. Novak Djokovic u tërpërua para botës me një deklarat për bombardimet e NATO-s, kur tha se isha 7 vjeç kur bombat, ky është titulli gazetës boshnjake Oslobobenje. Novak foli në disa raste gjatë karrierës së tij për bombardimet e NATO-s në vitin 1999 dhe se si e forcoi atë mëndërisht, por këtë herë kujtimet e tij padyshim nuk përputheshin me fakte dhe matematikën e thjeshtë, ka shkruar mediumi boshnjak. Dihet se nga 24 marsi deri në 10 qershor të vitit 1990, NATO bombardoi Serbinë për shkak të gjenocidit që bëri ndaj popullit shqiptar të Kosovës. Gjithmonë kam thënë se Wimbledon ishte ëndra ime e fëmirisë. E kam treguar këtë histori disa herë më parë, por ja vlen të përsëritet. Isha një fëmijë 7 vjeç në Serbi. Dëgjova bombat që fluturonin mbi kokën time dhe ndëroja të luaja tenis në fushën qendrore të Wimbledon, fushës më të rëndësishme të botë, tha Djokovic pas triumfit të fundit. Megjithatë, media boshnjake i numëron disa fakte. Interesant, duke patur parasysh se Djokovic lindi në vitin 1987 dhe se ai ishte 7 vjeç në vitin 1994, dhe ato ishin vitet kur vendi në të cilin ai lindi po e sulmonte në mënyrë agresive Bosnjën dhe Hercegovinën, dhe bombat dhe predhat binin në të gjithë qytetet mbi vendin ton, jo në Beograd. Por kush e di, ndoshta Djokovic për mrekulli qëndroi në një vend në Bosnjë dhe Hercegovinë në vitin 1994. Qytetet dhe bombat që fluturuan mbi kokën e tij ishin ato që ushtria e Republikës Srpska e mbështetur nga Serbia ka juajtur në për qytete dhe popullsinë e Bosnjë e Cergovinës. Le të shpresojmë se tenisti do t'i rregulloj më mirë faktet herën tjetër, por edhe që nga respekti universal njerëzor, që ai thret shpesh, të na kujtojë edhe sakrificat njerëzore dhe traumat që kanë kaluar popujt e tjerë të dikurshëm të ish Jugosllavisë, të cilët vuajtën si pasojë granatimeve, bombardimeve
bombardimeve dhe agresioni nga ana e Serbisë, ka shkruar Oslo Bocenje.